Abdi Gjikut bile më shumë se sa VV-ja. Po, në kuptimin e asaj si tha Lubin Abdi Gjiku se tha konstatim as i pyetje çu është tha? Jo, thash sot edhe Mustafa në vazhdim saj po e kundërshton Abdi Gjikun bile më shumë se sa VV-ja. Sepse Mustafa ka besuar në një Lubin Abdi Gjik tjetër, nuk i ka dalë. Kështu që sa për informimin e juaj në LDK, në pranverën e ashme kam e kanë një pranverë nxehtë në LDK, sepse LDK ka pranverë të nxehtë. Po, pranverë shumë nxehtë, sepse unë e di dhe i njoh aty, sepse janë zgjedhjet në LDK dhe tani vetë kanë filluar këto pozicionimet. Dhe zgjedhjet janë tregullta aty, ajo nuk është ndaj. Po, normalisht kontestoni pozitën e Lumir Abdixhikut pas kësaj pranverës. Po, normalisht sepse as Lumir Abdixhiku as Abdullah Hoti nuk kanë më qenë kryetar pajisën e dikujt tjetër. Pajisën e kuj? E Isa Mustafës. Se çfarë fuqie mund të ketë Isa Mustafa? Ka fuqi shumë të madhe në LDK akoma dhe i kontrollon shumicën e degëve. Në LDK degët e zgjidhin kryetarin, sepse unë ka marr pjesë në shumë kuvente. Të njëjta degë kanë zgjedhur Lumir Abdixhiku. Po të njëjta degë, sepse ka qenë rekomandim i një klubit politik në LDK, sepse LDK-ja ka një klub politik që nuk shihet, që vendosin ata, edhe kush bëhet ministër, edhe kush nuk bëhet. A kanë emrat ata pjesëtor të klubit? Po normalisht dihet ajo, domethënë Isa Mustafa është në Unesh, është Agim Veliu, është Skënder Hyseni, është Abdi Hoti. Do të flasim për listën guxose, shpresoj që do ta ftoj atyr, të cilët marrin vendime, ndërsa figurat të cilat shihen si Lumir Abdixhiku është i zgjedhur aty. Në këtë rast e ke pasur. Ajo po thonë se ky klubi më fal vetë ta përfundoi poentën lart. Ky klubi është kundër Lumir Abdixhikut. Tash po shihet, sepse deri para një javë nuk kanë qenë. Domthon tash po janë kundër. Jo, janë ka zëra kundër. E keni dëgjuar deklaratën e Lumir Abdixhikut që ka shkput prej aty? Po shpresojmë që është shkput, po e ki deklaratën edhe Skënder Hyseni. Po shkon pavar zotit Abdixhiku dhe po i vërteton ato fjalë. Unë kisha pas dëshirë që nëse shkputet, por nuk e besoj që ka një shkputje totale. Edhe për këto, si duket, për ata e thashë në pranverën e arshme, sepse është folë që në shtator do të bjenë qeveria, nga kolegët e mi nga LDK-ja, por faktikisht në pranverë ka mundësi që bjenë kryetari LDK-s para qeverisë. Dhe qka dalon për i VV, sepse ishte pytja qka dalon për i LDK-s, se do dojmë të ndëgjoni ma shumë për listën guxo, se sa për LDK-s. Lista guxo, do më thonë, ideologikisht dalojmë nga qka nga bashkon me LDK-n, në kisha thonë nga bashkon filozofia e presidentit Ibrahim Rugova, dhe më thonë ato respektin dhe veprimtaristina, ajo figura ti, gjitha ato kontributet që i ka bo presidenti Rugova, dhe gjitha ta njerës të cilët kanë qenë rështum, si që kanë qenë edhe pjesë, edhe Donika Gërvala, Vjosa e shumë të tjerë, në listën guxak. Dhe më thonë, kjo nga bashkon. Nga bashkon e trashëgimia jonë politike, sepse edhe Vjosa, edhe Donika, edhe Fatoni, edhe unë, edhe Burim Meta, edhe Kremi, jeta është përherë të parë, ndoshta nuk mujmë pëso shumë e rekjo me thonë që ka qenë pjesë e LDK-s, por shumica familjarisht edhe kjo ka pas lidhje me LDK-n, por po flasëm si aktivitete, shumica prej neve kema trashëgimin politike dhe jemi krenarë që kemi kontribu për Kosovën me trashëgimin politike dhe nuk i ikëm asaj. Ne nuk, si me thonë, nuk pendomi, por edhe nuk na vje marë për atë trashëgimin. Kjo është ajo që nga bashkon. Nga bashkon dalimi tash, qka nga bashkon me vetëmendosën dhe qka nga dalon. Se kjo pytje ke shumë interesante dhe përmenej që ja blenë, do shta pak edhe për votus tonë edhe për ata. Neve nga bashkon, si që tha edhe jeta, nga bashkon lufta për një Kosovë matë mirë, jo ideologjia, neve nga dalon ideologjia, ne po jemi në fkrim të identitetit, nuk jemi një parti që kemi një identitet, se jemi parti e re, edhe s'ka një muj edhe dit që jemi themelu, por ne jemi duke kryu një identitet ku si parti do të kemi orientim më shumë të djatë, ne do të kemi si parti do të kemi në gjashmërin apo do të kemi të përbashtën me vetëvendosjen luftën kundër korupcionit, një reformë në drejtësi, një shëndetësi matë mirë, një arsim matë mirë. Po mundësim për me luftu korupcionit në keni, 50% si ka pas askush. Edhe është duke luftu korupcionit, si asë një herë më parë. Raportin e progresit, i cili thotë që ka një
luvës betë kështu pak një ngritit me shumë. Unë mendoj që si asnjëherë më par... Po, raportet e progresit nuk janë telefon që da. Progresit gjithmonë është i balancum, edhe në kritika edhe në... Atëherë nuk të eshit kur ishit opozit, kur i kritikoj që... Po, mendoj që Kosova si asnjëherë më par është duke luftu korupcionin. Sot nuk kemi toka me ka 2 euro gjysë dhe 5 euro që shiten. Sot kemi... Jeni të referu procesin privatizimi. Edhe privatizimi, ajo është proces korruptiv për mua. Nuk ka tokë 5 euro në... Po, duha një komision hetimor, i cili mas i qërat qeveria... Pastaj ju i kini po në Ministrinë e Bujqësisë ku dhe që faton peci. Dëmëllon, shumica e stafit, dëmëllon, shumica janë në hetime apo burgosën. Ju i pat si u luftu korupcionin në Brozovic, ju i pat në shumë, gjdo dit ka më shumë lojme ka se si po luftu korupcioni, se sos se po korruptuon ministrat. Ma thoni ju cili minister e ka pas një afirë korruptive, asë një. Dërsa lojme ti kje...